Kreu i diplomacisë shqiptare Edmond Panariti u ka dhënë fund spekulimeve se marrëveshja e ujrave me Greqinë do të shërbejë si një pengesë në avancimin e projektit për gazsjellsin TAP. Në një konferencë për mediat, Panariti u shpreh se këto dy çështje do të trajtohen të pavarura nga njëra tjetra, ndërsa konfirmoi mbështetjen e dy homologëve grek dhe italian sa i përket projektit të Trans-Adriatik. Nuk ekziston asnjë varësi, asnjë lidhje funksionale midis këtyre dy problemeve. Këto probleme do të trajtohen individualisht. Progresi në njërin nuk do të kushtohet nga progresi apo regresi në çështjen tjetër. Për momentin çështja që shtrohet në raport jo vetëm me Greqinë, por edhe me Italinë është mbështetja politike që kërkohet për projektin Trans-Adriatik. Në këtë kuadër janë kuadruar dhe lëvizjet e mia, takimi im i parë me ftesë të homologut tim italian Terzi në Itali, ku unë kërkova haptësi për krajen nga Italia të projektit Trans-Adriatik, dhe padyshim mu premtua nga zoti Terzi që Italia do të përkrahte këtë projekt në të gjitha forumet e mundshme. Lidhur me çështjen e shumë debatuar atë të marrëveshjes së ujrave me shtetin grek, ministri i jashtëm deklaroi se po punohet nga grupet e punës dhe në momentin e duhur do të bëhet edhe adresimi i çështjes. Është e rëndësishme që të tre vendet të nënshkruajnë një marrëveshje ku të tregojnë qartësi mbështetjen politike ndaj projektit Trans-Adriatik. Ne jemi në fazën e diskutimeve teknike, komisionet po diskutojnë rreth opsione të mundshme se si do të adresohet ky problem, siç e theksova pak më përpara, pika jone e referimit do të jetë vendimi i gjykatës kushtetuese dhe në raport me to do të ketë pastaj edhe avancim të këtij procesi. Nga ana tjetër, mediat greke raportojnë se delegacionet e tri vendeve mund të takohen në muajin tetor në Tiranë për të diskutuar lidhur me modalitetet për nënshkrimin e një marrëveshje trepalshe që do t'i hapte rrugë projektit TAP.